sulmi i përsëritur dhe akoma më i ashpër se sa në Kongres, i Edi Ramës kundër SPAK-ut, ka të bëjë vetëm me Edi Ramën dhe të korruptuarit që e rrethojnë atë. Kjo edhe në bazë të njësër informacionesh të besueshme në lidhje me disa hetime ndërkombëtare rreth personit të tij. Sulmi i tij është mesazh i koduar ndaj SPAK-ut, që prokuroria speciale të tërhiqet nga çështje që prekin drejt për së drejti Edi Ramën dhe njerëz shumë të afërt të tij. Presioni konstant ndaj institucioneve të drejtësisë, kudo në botën perëndimore, konsiderohet si një vepër e rënd penale dhe shantazh ndaj drejtësisë. Shqiptarët e din shumë mirë se Lefter Koka dhe Alqi Blako janë vetëm maja e icebergut të aferës së inceneratorëve. Edi Rama e di fare mirë se në këtë mega aferë, radha e zyrtarëve të përfshirë është shumë e gjatë, duke vazhduar kryesisht me Arben Ametajn, Damian Gjiknurin, Armando Subashin, Ëngjëlla Gaçin, Erjon Veliajn dhe vet Edi Ramën. Të gjithë shqiptarët sot e din fare mirë se pas këtyre aferave, qëndron vet ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqa, ministri aktuale Ogerta Manastirliu dhe vet Edi Rama. Çdo aferë në fakt që të çon tek Edi Rama është shumë e qartë për çdo shqiptar. Dhe ndaj sulmi i tij sotëm ndaj SPAK-ut është treguesi më i mirë se kohës së Edi Ramës i ka ardhur tashmë fundi.